Të dhënat e publikuara nga Agjencia Kosovare e Privatizimit tregojnë se 99 pronat ndërmarrjeve shoqërore të Kosovës gjenden vetëm në territorin e Serbisë. Në Maltëzi 35 prona, në Bosnjë-Hercegovinë 15, në Maqedoni 7, në Kroaci 5 dhe në Sloveni 1 pronë. Disa nga ndërmarrjet kosovare që kanë pasuri jashtë janë Jogu Term, Ana Morava, Emin Duraku, Jatex, Beer Factory, MF Kosova, Marketing Export e të tjerë. Agjencia Kosovare e Privatizimit po ashtu publikoi edhe listën me asetet e tërheqës jashtë Kosovës, numri i të cilëve arri në 17. Në Agjencinë Kosovare të Privatizimit nuk pranuan të flasin se çka ka ndodhur deri më tani me këto prona dhe si do të veprohet me to pas publikimit të listës. Ndërsa kryetari i Komisionit të Zhvillimit Ekonomik të Kuvendit të Kosovës, njerësh profesor universitar i ekonomisë Muhamet Mustafa, tha se publikimi i këtyre listave është një hap pozitiv, por kërkoi që Agjencia e Privatizimit të hap pretendimet qoftë për shfrytëzim të pronës, qoftë për pjesëmarrje në pagesë nëse ajo pronë është privatizuar. Mendoj se Agjencioni i Privatizimit është mirë që ka këtë evidencë, tash duhet të ndiqen këto prona, fati i tyre, dhe të shihen mundësit ligjore. Konkretisht të tjerë që kanë pas prona në Kosovë, mund të paraqiten si pretendent të asaj prone dhe të kërkojnë pjesëmarrje në vlerën e shitur. Edhe Kosova duhet të bëjë të njëjtën gjë në gjyqet përkatëse në njësit, në këto njësi federale, edhe të kërkojë shfrytëzimin asaj prone, por asa mundet të shfrytëzohen. Profesori universitari i ekonomisë Besnik Bisimi ndërkaq mendon se ka ende objekte të tjera të ndërmarrjeve kosovare jashtë shtetit që nuk janë të përfshira në listën e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Ne kemi ditë se kompanitë kosovare kanë pasur rrjetin e distribucionit në përgjithë Jugosllavinë, se dhe kanë pasur disa pushimore në Maltëzi, mirë po asnjëherë këto nuk janë nxjerrë në papërmes në listë komplete, kjo është një raport, edhe pse prapë mendoj se ka objekte që nuk janë të përfshirë në këtë listë, lista e përgjithshme objekteve është më e madhe. Dhe ajo që kanë bërë tash është që të shihet se në çmos qeveria jonë do ta merr seriozisht këtë temë në diskutimet edhe me palën ndërkombëtare, po ndoshta edhe me bisedimet që ata po i vazhdojnë edhe me Serbinë. Ndoshta ka momenti që pala kosovarit vetësohet që në bisedimet me Serbinë më nxjerrë në temë ku ne përfitojmë. Çështja e pasurive shtetërore jashtë Kosovës asnjëherë deri më tani nuk është diskutuar në nivel të institucioneve shtetërore të Kosovës.